Si të hiqni dhjamin e tepërt në krah me anë të kësaj teknike. Krahët e dhjamosur janë ekstremisht të papëlqyer dhe zakonisht shkaktohen nga depozitat e tej mbushura me yndyrë. Ndërkohë, arsyeja kryesore është edhe plakja. Ndonëse ju mund të digjni dhjam lehtësisht në disa pjesë të tjera të trupit, dhjami në krah është shumë i vështirë. Gjithsesi, rruga e lumturisë është e njëjtë si për shumë gjëra të tjera. Kombinimi i disa ndryshimeve të rëndësishme në mënyrën e jetesës dhe disa ushtrime sistematike. Nëse i përkisni grupit që do të heqet dhjam në këtë pjesë, bëni disa ndryshime rënjësore. Dieta e shëndetshme. Që të parandaloni ose eliminoni dhjamin e tepërt, ju duhet të ndërtoni me kujdes një regjim ushqimor dhe të fusni më shumë perime dhe fruta në dietën tuaj. Për më tepër, përfshini më shumë ushqime të pasura me fibra, që stimulojnë metabolizmin tuaj dhe djegjen e kalorive. Vakte më të vegjël. Shmangni 2 dhe në 3 vakte të mëdhenj gjatë ditës. Ndërkohë, ndajeni ushqimin tuaj në 4 dhe në 5 vakte më të vegjël. Mos e shmangni mëngjesin. Mbani mend që të mos e shmangni asnjëherë mëngjesin, në mënyrë që të parandaloni urinë e madhe. Pini shumë ujë. Do ta nxisni shumë metabolizmin nëse pini shumë ujë. Për më tepër, pirja e ujit para vakteve do t'ju mbajtë ngopur dhe do t'ju reduktojë porcionet e ushqimit. Pini çaj jeshil. Niseni ditën me një gotë çaj jeshil. Është shumë i mirë për të tretur dhe për shpejtuar procesin e djegjes së kalorive. Pini gjatë gjithë ditës 3 deri në 4 gota. Ushtrime kardio. Këto ushtrime do t'ju ndihmojnë të eliminoni yndyrën e tepërt dhe do të ndihmojnë trupin tuaj të djegë më shumë kalori. Ndërkohë, hidhuni, vraponi, notoni dhe dilni për ecje. Merrni shkallët dhe jo ashensorin. Besojeni ose jo, ky ndryshim i thjeshtë do t'ju jap rezultate të mrekullueshme. Do të digjni kalori dhe forca e energjia do të rritet.